Ka nisur në Tiranë Kongresi Ndërkombetar I shkencave bio-mjeksore që organizohet nga Universiteti jon I Mjeksisë. Me pjesëmarrjen e 500 shkencetarëve dhe studiues vendase të huaj, kongresi fokusohet në kërkimin shkencor si bazë në formimin e gjeneratave të reja të kërkuesve në vend. Lawrence Rosenberg, drejtor I kërkimit në kirurgji nga Universiteti McGill Kanada, thotë se miliona njerëz thonë se molla bie në tokë, po vetëm Newtoni pyeti pse. Këshilla e tij për shëndetin është kujdes nga ushqimet që përdori. Diabeti që shkaktohet nga obeziteti apo mënyra e jetuarit mund të trajtohet e parandalohet nëse njerëzit I kushtojnë vëmendje aktivitetit fizik dhe dietës ushqimore. Jana Nano nga Universiteti Gjerman Ludwing-Maximilians thotë se kjo është një mundësi e mirë për studentët e mjeksisë në Shqipëri. Për t'i dhënë pikërisht studentëve të këtij fakulteti shprehinë e kërkimit shkencor, në mënyrë që në një moment të dytë kur ata të dalin në profesion, të jenë të aftë të kryejnë të kenë një lloj eksperiencë në krijerjen e punimeve shkencore. Dekani I mjeksisë, profesor Bayram Hysa, thotë se ky kongres është I pari dhe do të ndiqet nga të tjerë. Me një pjesëmarrje shumë të madhe të shkencëtarëve të rinj nga fakulteti I mjeksisë, të profesorëve të huaj, të atyre profesorëve që lanë Shqipërinë në vitin 90 dhe në kuadrin e brain gain tani janë kthyer ose po mbajnë kontakte të rregullta me fakultetin e mjeksisë. Studiuesi holandez I gjenetikës Abbas Dehan tregon shkëmbimin e dijes që Universiteti I Rotterdamit kryen duke I dhënë mundësi studentëve shqiptar të studiojnë në Hollandë. Now that I'm here, I'm in touch with further. Tani që jam këtu, jam në kontakt me studentët që kanë studiuar në Holland dhe jam vërtet I impresionuar nga interesimi I tyre, nga motivimi që kanë për të mësuar. Shpresoj që programet të tilla të vazhdojnë në të ardhmen. Kërkimi shkencor kërkon fonde dhe jo gjithmonë ato janë në dispozicion të kërkuesve, ndërsa për Shqipërinë është mirë që në mungesë të tyre të thithen studiuesit shqiptar që 10 vitet e fundit janë formuar në botën perëndimore, thot Taulant Muka, mjek në Itali. Një vend me buxhet ulët nuk mund t'i lejoj vetes një luks për të harxhuar shumë lek në kërkimin shkencor, por unë mendoj se nga ky pikë vështrimi Shqipëria ka një avantazh. Avantazhi është ajo që ndodhi përpara 10-15 vjetësh, do të thënë, të gjithë ato që dikur u larguan dhe që gjetën një ekuilibër intelektual apo profesional aty ku shkuan. Do të kishe qenë shumë më e thjeshtë dhe shumë më inteligjente që ky potencial në një mënyrë apo në një tjetër të shfrytëzohej. Kongresi do zgjat 4 ditë ku do paraqiten studime që lidhen me sëmundje të ndryshme që prekin jetën e individit në ditën e sotme.